Kontrabandistët e njerëzve po fitojnë para dyher duke si e lë emigrant të paliqëm në Britani dhe duke ndimuar kriminellet e kërkuar për fshirë vrasës të arratisit për te kanalit. Daily Mail në një artikull të publikuar së fund mi shkruan se shqiptarët po reklamojnë utime emergjente në piesën e pasme të kamionove për njerëzit që kanë probleme dhe duan të largohen sa më shpet nga Anglia. TikToku me sa duke të është rriti social që kontrabandistët lidhen me klientët e tyre. Një kontrabandist në një logari në këtë rrjetë social thotë sofro një shëbim për 7.500 pound është për të shpëtuar kriminele duke falsifikuar dokumente që ata të paracitën si shoferi zëvënsuz në kabina në një kamioni. Trafikanti tha për media të huaja se truku përdojnë në mënyrë rutinore për të frumëzuar emigrantët e palishëm në mbretërin e bashkuar. Në tabloidin britanik, thua se forsat e policisë britanike po ndjekin të pak në 38 kriminell të dyshuar shqiptar, përfshirë 9 të kërkuar për vrasje dhe 2 përdhunuas të dyshuar njëri që akuzohet për sulmin dhe një fëmije. Të dyshuar të tjerë shqiptar në arati përfshin një mashtrues për 3 milion pound, një abuzus në familje dhe një trektar kokaine. Dyshohet se si disa prej tyre mund të kenë ikur nga Britania me ndihmën e kontrabandistëve të njerëzve. Gjithashtu në një reklam në TikTok e gjetur nga media britanike thuhej: "Njerëzit me probleme që duan të largohen nga Anglia sa më shpejt të mundur, duke shkuar në Francë ose Belgjik në pjesën e pasme të kamionit, çmimi 2500 pound. Të dyshuar shqiptar të kërkuar kanë arritur të arratisen nga Britania e Madhe në shumë raste." Ky fenomen është kthyer në tend diskutimi edhe tek qeveria britanike. Deputetet konservator sulmuan banda shqiptare duke thënë sa ta po bëjnë pasuri duke përdorë mbretërin e bashkuar si një shesh lorash kriminale.